Ku mund ta parkoj biçikletën? E shihni këtë tabelë? Kjo është një zonë parkimi për biçikleta. Kyçeni biçikletën në një prej shufrave të hekurit. Kjo është gjithashtu një zonë parkimi për biçikleta. Mund të shihni një vend parkimi të lyer në tokë. Vendoseni biçikletën në hapësirën e parkimit dhe kyçeni atë. Kjo tabelë ju tregon rrugën drejt një skare të mbuluar për biçikleta. Kyçeni biçikletën edhe këtu. E shihni këtë tabelë? Ju nuk mund ta parkoni biçikletën këtu. Nëse e parkoni biçikletën këtu, policia mund ta heqë atë dhe do të merrni gjobë.